ndodhemi në Durrës, eksaktësisht në spital. Ne këtu jemi tek një rreth rrotullim dhe për të shkuar tek Universiteti Aleksandër Mojsiu, duhet të përshkojmë të gjithë këtë rrugën këtu që është goxha kilometra, të shkojmë tek rreth rrotullimi i dytë, do merret kthesa dhe do kalohet nga ana tjetër e universitetit. Me makinën tonë neve do përshkojmë se sa kilometra bëjnë për të shkuar deri në këtë universitet ku janë me mira student. Këtu në këtë aks rrugor mungon një mbikalim për këta student. Gjithsesi, afrohemi tek makina jonë dhe të fillojmë të masim kilometrazhin. Nga rreth rrotullimi ku unë bëra stand-upin e deri tek universiteti, nëse këtu do kishte një mbikalim apo nënkalim, distanca është 630 metra. Tani le të shikojmë se sa bëjnë në mungesë të këtij mbikalimi. Ne sapo mbërritëm tek rreth rrotullimi i dytë, për të marrë rrugën tek Universiteti Aleksandër Mojsiu Durrës, spital. Sa shpenzon ti për të ardhur deri këtu, përsa i përket rrugës? Nga rreth rrotullimi i parë, do shkosh tek i dyti, do kthesh prapë për të futur në kampus. Normal, duhet një rrugë që bëhet një hyrje për këtu në shkollë, pak më këni. Po. Se deri në fund rrugës, rrugë e keqe, gjithë gjona nga pak. Nuk e keni ngritur zërin për këtë pjesë? Jo, me të drejtën jo. Se vrasim me një pak shumë për rrugën. Po ka pas raste për shkakun që për shkak të kësaj rrugës gjatësisë kohës, keni humbur orën e mësimit ose keni shkuar me vonesë? Po, normal, është çik problem. Se është humbje kohë çdo gjë, nafta më tepërt, çmimet janë rrit çdo gjë. Po, shumë herë kemi qenë dhe me vonesë, por shkak se duhet të shkosh deri në fund, bësh rrethin edhe të vish pastaj në shkollë. Rruga nuk është shumë e mirë, nga pjesa e shkollës deri tek rrethi është e prishur, e dëmtuar. Ka ndjer probleme makina nga rruga e amortizuar? Po, ka patur edhe pak ka patur probleme. Okej, po pse nuk ngrihen që të gjithë studentët? Po, se di, nuk është se ka patur edhe një organizator që okej, hajde edhe të mblidhemi, ndoshta. Pjesa e organizimit, po edhe mos marrja parasysh e shumë gjërave. Ndoshta thuhen si gjë, por shumë vështirë të zbatohen. Është pak e gjatë fakt, na kushton pak kohë. Po s'kemi çfarë të bëjmë. Po pse nuk e keni ngritur zërin? Sa do të kemi ngritur zërin, pap. Është vështirë. Vështirë është. Po ndonjë zgjidhje apo pse nuk merrni autobusin për shembull apo? Supozoj. Autobusi vonohet, nuk arrin të atë në leksion në ka, prandaj bimë me makinë. Dhe veç me bo mbi kalime në kalim këtu, se s'ka është në tjetër. Po ku ti unë se... Kanë bërë gjithë këtë investim të universitetet dhe mos me bërë një bigalim? Do është të bëjnë, nuk e di. Do është të bëjnë. Këmë probleme të thonë drejtën, kjo duhet bërë kërkesën ka studentët, që të bëjmë të gjithë bashkë, sepse të vim neve në të marim gjithë ato rrethin aty, duke të qikë dhe gjatë dhe është penzim për neve, se jemi student, normal. Po kjo duhet i bëtë kërkesë dekanit shkollës që të reagoj, mendoj. Po kanë edhe këtë frikën, më të thonë drejtën, është edhe kjo frika që pse po e bënë këtë lejgjoja, kuptan? Po frikë për qëfar, se mos i mbesin, mos i ngelin? Po jo, ide ka rruga me... Ide ka, po provoje ti edhe hajde mësuj. Ka di 3 ose 4 km më shumë rrugë deri në fund të rrethrotullimit deri sa të vishtu. Dhe ishte shumë mirë nëse do bëni diçka për të bërë një kalim, domethënë për shkurt për nxënësit paktën. Si rrugësi është? Është ndo pak e amortizuar kjo këtu? Është e rregulluar një farë kohë, po e kanë prishur prapë. Është prishur. Ndoshta nga që materiali nuk është i mirë edhe është prishur.